Orientimi drejt një karriere të suksesshme. Ka qenë kjo tema aktivitetit të zhvilluar në qendrën kulturore të fëmijëve Durrës nga medreseja Mustafa Varoshi. Qëllimi i këtij aktiviteti, sipas Nasuf Hoxhës, koordinator pranë këtij institucioni, është se këto vajzat duan t'i tregojnë të rinjve, moshatarëve të tyre, që me energji, besim dhe vullnet, çdo gjë mund të arrihet në këtë jetë. Qëllimi i këtij projekti është që vajzat e medreses, në përgjithësi ky brez, të edukohen me një kulturë të re, të jenë më të hapura ndaj shoqërisë, të jenë më të ndjeshme dhe më afër ndaj problemeve reale që hasen në shoqëri dhe nga ana tjetër të bëjnë një përpjekje nga ana tyre për të dhënë disa lloj propozimesh dhe idesh se si mund të zgjidhen këto lloj problemesh me të cilat has shoqëria. Projekti i këtij viti është përqendruar në aftësimin profesional. Dhe duke pas parasysh që një pjesë e mirë e të diplomuara nëpër universitete nuk është se punësohet direkt në fushën e cilën ato kanë mbaruar studimet e tyre, është menduar që në vazhdim edhe aftësimit me profesione të tjera, është menduar që këtë vit neve kemi projektin duke u fokusuar tek fotografia. Mesazhi që kanë përcuar këto vajza është se qytetaria nuk është diçka që ndodh vetë. Edukimi qytetar nuk është vetëm të mësojmë se si të jemi qytetar të mirë tani, por edhe se si të praktikojmë qytetarinë tonë dhe të jemi qytetar më të mirë në të ardhmen.